Dielli, rëra kurative, si dhe infrastruktura e përmirësuar, kanë popëlluar plazhin e Shëngjinit këtë fillim të sezonit turistik, duke tërhequr vëmendjen e jo vetëm të qytetarëve lezhian, por edhe të pushuesve nga Kosova e më gjerë. Ajo çfarë të ofron në plazhi i Shëngjinit është një mundësi e mirë për pushuesit, të cilët deklarojnë se nuk do të ndahen kësaj zone turistike. Kam frekuentuar është hera 8 që vije këtë vit. Unë kërë kam marrë për të parë, para 8 vite, kanë qenë 2-3 pallate, edhe kështu që tash është diçka mrekulli. Për deri sa të kemë mundësi lëvërdi, dhe më hangë mundësi financiare, do të frekuentojmë gjithëherë. Ma mirë, te për diçka ma mirë. Po rregullisht adhurojmë që sa vite ishëm edhe në Vlorë, dërmi, i marë, po neve këtu na pëlqen. Jo, është hera e dytë, kam marrë para 5-6 viteve, po tash është një ndryshim jashtëzakonisht i madh. Edhe kreu i komunës Salvador Kacaj thot se me ndërtimin e shëtitores, ky plazh ka një pamje tjetër. Shëngjini si vetë presim që të 10 fishohet numri i turisteve në krasim me vjetë. Në Shëngjin si vjetë ka duke filluar që nga gjitha shërbimet, po të filluar duke filluar që nga pastrimi dhe deri tek shërbimet të operatorët të restorantët dhe hoteleria. Natyrisht të çmimet janë shumë konkurruese, i ftojmë gjithë pushuesit të vinë të provojnë, të shijojnë këto shërbime, këto çmime, sepse nuk kanë të krahasuar më asnjë plazh tjetër këtu në Ballkan. Vija bregdetare prej 8 kilometër në zonën e Shëngjinit mbetet mjaft e pëlqyer nga pushuesit dhe turistët e shumtë për shkak të cilësisë së rrërës dhe të ujit, dhe kjo ka bërë që shërbimet të shtrihen përgjatë gjithë bregdetit, ndërsa një gjë është e sigurt, që për çdo kënd që viziton Shëngjinin këtë verë për të rikthyer sërish vitin tjetër, nuk do ta mendoj dy herë.